Mirë ma fal kur vjen rryma? Ku? Qysh ku, në shpitem? Ku më shpitonë, po të ka të buki shpi? Shpinë e kam që te me të bajraktari, këtu te stacioni autobusave. Të me të bajraktar të stacioni autobusave? Po. Se u para një gjysore unë ojë. O, s'po ti më se pe të na me rrymë është. Qysh? Pe të na me rrymë është. Po këtë te Ibri n'Bajr s'ka, që një gjysore diçka a tham prisha, zi vallaj të thash ta thirri se kesh ka folë me dojë në Amerikë, mu nalë për njerë. Të Ibri n'Bajr. Po. E po kur të libri të Bajr të të në zhedhët kalzojnë për rrymë qaku. Qysh edhe njerë fal? Kur të libri n'Bajr, po tham ja u bojre n'Ibër që të deshit kalzojnë edhe për rrymë. Po, a? Po. A je i sigurt, atë që mund është ma thy zemrën me kësi sene. Vallaj, zemën si jam për me athi kërkuj. Në çfarë orari je, deri në sa je në punë? Une, Po, që me dalë me të pritën. dhe saba. Deri sa ba, kanë sa? Dhe, A qoni dru jo aty në kek? qysh? A qoni dru? Qojnë edhe dru. Sa? E sa i ki metrën edhe a ide? Ha? Metrën sa i ki? Kam metën. Po. Se kem shtrejt. A i lidhni për mos përzu? Qysh? A i lidhni drut mos përzu? Po e jo nga e më tjera tjera kem po. E ma di po thuni, jo, s'ka rrym se kek dhe anek ne diçka po thuni për qymer sene, a vëshë që pas ke dru jo? Kem dru, kem qymyre, kem tela të tëna. Qysh jeti? Se ti? No të mirë. E, atë është jo. be. Ë, Kush je më të? Allah i lasë më gjëra. Po, ja. Pa qysh më resë më gjëra doj. Mërëm na me vekshir që ka bën. Allah i lalos ke flejta. Jo, vallaj. Po qysh je po është zoti. Allah i lasë më gjofte. Vallaj, ja. Asën ty tyve. Daj, hajtë të shihë, hej. A, dhe Hajtë. Shirë.